formula e vetme është diçka e brendshme. Është ajo energjia, ajo flaka që secili prej nesh ka kur i vë qëllim vetes. Duke folur në garigen e podcastit Flasim të kryeministrit Edi Rama, sopranoja e njohur Ermonela Jahu rrëfeu momente nga karriera dhe jeta e saj. Si asnjëherë më parë, Jahu rrëfeu sfidat me të cilat është përballur në rrugëtimin e saj si artiste, duke përzihet mesazhe frymëzimi për ata që duan të ndjekin ëndrat. Edhe ëndra më e bukur, ajo që duket diçka e jashtëzakonshme, le të themi, ka do një punë shumë të madhe, sepse po të kapeshin ëndrat, kaq kollaj, nuk do kishin këtë magji. Un kam mbajtur një ditar. Një ditar si do doja un, kur të, domethën ajo ëndra që fillonte diku, pikërisht këtu që në pallatin e pionerëve, etj. Dhe deri që një ditë do doja të këndoja Traviatën, le të themi La Scala, Otello, Desdemonën nga Otello, etj. Në gjitha teatrët e botës. Një lloj çmendurie, po ishte kjo fantazia që i kisha bërë në një listë. Do arrij këtu, do bëj këtë, do bëj atë, etj. Edhe e kam sot e kësaj dite këtë ditar. Shembulli yt është një shembull shumë rrezatues dhe shumë frymëzues. Në radhë parë për të gjitha ata që kanë një ëndër dhe që në momentet caktuara mendojnë se nuk ja dalin dot, jo se janë zot, po se nuk kanë bazën mbështetëse. Po kush janë dy personat që besuan më së shumti te shkëlqimi dhe ardhmja që priste Ermonela Jahu? I vetmi që më besonte ishte im vlla dhe babi, që ndoshta nga që donte që un të fluturoja me ëndrat e mia, të mos ndalonte. Thjesht tek ato gjërat që ishin pak të kufizuara, që mund të them që sot të rinjt e kanë mundësitë. Për shembull të studioje, të kishe një klasë me pianoforte. Ishte e pamundur kur studioja unë në lice. Bile unë mbaj mend, unë ngrisha në 5 të mëngjesit, kush ngri i pari të hapte me pastrusin, të hapte derën të hapje liceu dhe të gjente kush arrinte i pari të kapte një klasë me pianoforte. Ose ndonjëherë kur dera ishte mbyllur, hipja nga penxheria. Një dy herë kam ngrisur pantallonat. Po ishte ajo dëshira e madhe, është nuk ka asgjë që të ndaloj, sepse e doja, ishte një nevojë shpirtërore. Sopranoja e njohur është rikthyer në Shqipëri për të dhënë kontributin e saj në një seminar të dytë kantoje në Akademinë Teatrale të Operas. Sepse studentët që kanë ardhur për këtë workshop nuk janë vetëm shqiptar, po i kemi nga Serbia, nga Italia, nga Spanja, nga Franca, nga Gjermania, kanë ardhur nga rajoni absolutisht. Dhe kushe që ky teatr i ri, i bukur, me kaq energji, po merr edhe student të marrin mësime, të bëjnë të bashkëpunim, eksperience në fushën e kulturës, të operës. Belkantone ka Italia, kulturë operistike ka Rusia, ka Franca, Gjermania. Ne kemi, po e kemi të lokalizuar, duhet jemi të sinqertë për këtë gjë. Dhe këto vende vinë tek ne, mendoj që kemi bërë të gjithë pa përjashtim, kemi bërë një gjë shumë të mirë.